Përshëndetje të nderuar shikues, po e nisim edhe për këtë javë magazinën Info Plus me lajmet nga vendi e bota dhe me mysafir të ftuar, do të jemi bashkë deri në orën 18. Zjarri që ka kapluar një fabrik në korretis të epërmet të drenazit, po vazhdon edhe më tutje. Policia ka thënë se në orën 11 është njoftuar për një incident zjarri në një fabrik në këtë fshat. Në vendngjarje gjenden zjarrfiksit dhe policia, të cilët po merren me rastin. Zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti ka thënë se detajet në lidhje me këtë rast do të bëhen publike më vonë. Ndërkohë, për t'i marrë informacion të fundit nga atje, do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren Edon Podvorica. Edon, a ka filluar të fiket zjarri në korretic të drenasit? Atëherë, Edona, mund t'ju konfirmojmë edhe nga pamjet që do të shihni në vazhdim drejt për drejt në RTK që ende ka një zjarr masiv këtu në fabriken që është njohur me emrin Plastika si një ndër fabrikat e vetme në vend dhe rajon e riciklimit plastikës që është djegur nga ora 11 e paraditës sot. Ndërkohë që ajo çfarë mund t'ju konfirmojmë është zjarrfiksit të cilët kanë qenë aktiv gjatë gjithë ditës, shefi i njësisë zjarrfiksve të drenasit, na e ka konfirmuar që zjarri tashmë është nën kontroll. Ky është sigurisht lajm i mirë për gjithë parkun e biznesit, ku funksionojnë edhe bizneset e tjera, ndërkohë që në një pjesë të madhe kjo fabrikë është e rrethuar me zonë malore, do të thotë gjatë gjithë ditës ka qenë qëllimi kryesor i zjarrfiksve të Kosovës që të lokalizojnë zjarrin dhe të mos e lejojnë atë të deportojnë në pjesën malore apo edhe në pjesën tjetër ku ka bizneset e tjera në parkun e bizneseve. Një zjarr i hatashëm do të thoja Edona është parë gjatë gjithë ditës këto, teksa kemi parë me sy tan djegjen e një objekti të tërë me gjithë lëndën e parë, një fabrike me investim rreth 10 milion euro që ka bërë riciklimin e mbeturinave, në këtë rast riciklimin e plastikës. Para dite, kryetari i komunës së Drenasit, Ramiz Ladrovci, na e ka konfirmuar që është ngritur edhe një shtab emergjent për të parë dhe menaxhuar gjithë situatën që ka mbretëruar këtu në parkun e biznesit, ndërkohë që ai ka kërkuar edhe ndihmën e institucioneve qendrore, pra nivelit qendror dhe asistencën e KFOR-it për të ndalur zjarrin i cili ka kapluar fabrikën e plastikës në parkun e biznesit. Në anën tjetër, pronarët e kësaj fabrike nuk kanë qenë në gjendje që të flasin paramedjeve për gjithë atë që ka ndodhur, ndërsa policia e Kosovës nuk është deklaruar për medje, gjithçka sa i përket shkaqeve që kanë çuar deri te kjo gjithë ky zjarr i madh që çoi në djegje totale të kësaj fabrike ende nuk dihen, pra mbeten të panjohura shkaqe që kanë çuar deri te djegja e gjithë këtij objekti. Ajo çfarë mund t'ju konfirmojmë është nuk ka të lënduar. Gjatë ditës kanë qenë këtu dy autoambulanca, të cilat kanë qenë gjendje gatishmërie, megjithëse për fat të mirë asnjë zjarrfikës nuk është lënduar e ndoshta për t'i shtuar gjithë këtë mund të themi që edhe rreshtet atmosferike dhe shiu që ka nisur orët e vona të pasdites e kanë ndihmuar sigurisht që zjarri të minimizohet, megjithse ende ka shumë zjarr nga ajo që ne kanë konfirmuar edhe zjarrfiksit. Lënda e parë që kjo fabrikë do thotë ka pasur një lëndë sasi të madhe të lëndës së parë e gjitha është djegur, ndërkohë që ka pasur zjarr edhe në pjesën e deponisë mbeturinave të plastikës. Një vështërsi tjetër e dona që kanë pasur zjarrfiksit gjatë gjithë ditës e një problematikë që po ashtu e kanë ngritur edhe kryetari i Drenasit Ramiz Ladrovci është mungesa e ujit. Zjarrfiksit janë detyruar që të përdorin autocisterna larg prej 2 deri në 5 kilometra nga ky vend ku ne po raportojmë, pra ku ka ende zjarr në fabrikën e plastikës, nga që këtu ka pasur me gjas reduktime ose pengesa në
furnizim me uj, ndërkohë që vetë kryetari Ladrovsi ka thënë që do të kërkohet përgjegjësi për atë se pse gjatë gjithë ditës ka munguar uji në këtë vend që i ka bërë zjarfiksit të bëjnë kilometra të tëra për të furnizuar me uj me qëllim që të ndalin zjarrin. Të njëjtën gjë e kanë bërë edhe asistenca e zjarfiksit të Kforit që kanë ardhur pas ditën në ndihmë për zjarfiksit e Republikës së Kosovës me kërkesë edhe të autoriteteve lokale këtu në Drenas, e të cilët kemi marrë informacion që janë furnizuar në aeroportin e Prishtinës me uj për të ndalur zjarrin që ende po vazhdon të djeg çdo cep të fabrikës plastikës. Një fabrikë që funksionon ndoshta 15 ose 16 vite, ka më shumë se kaq vite që është e para fabrikë në Kosovë që realisht ka ndihmuar edhe në mbrojtjen e ambientit, ndërkohë që zoti Ladrovsi ka ngritur sot edhe alarmin e asaj se çfarë ka shkaktuar i gjithtymi që ka dalë nga objekti i djegur i fabrikës plastike gjatë gjithë ditës, duke shkaktuar një ndotje të hatashme në komunën e Drenasit, por edhe për rreth. E duna, këto janë informacionet e fundit që mund t'ju sjellim nga rasti i sotëm, që sigurisht ka ngritur shqetësime të mëdha në djegjen e fabrikës plastikës në Drenas, respektivisht në parkun e biznesit. E dona, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që ke sjellë nga zjarri, pra që ka ndodhur në mëngjesin e ditës e sotme në parkun e biznesit, ndërko pas zjarrit të madh që ka përfshirë këtë fabrik në parkun e biznesit në Drenas, ka reaguar kryetari i kësaj komune, Ramiz Ladrovci. Ai ka kërkuar edhe ndihmën e Kforit që të fiket zjarri me helikopter, ndërsa ka përmendur edhe dëmin ekologjik që po i bëhet ambientit nga ky zjarr. Ladrovci ka potencuar se ka njoftuar institucionet qëndrore, ministrin e brendshëm, i cili po i ndërmerr të gjitha masat. Ne kemi marrë lajmin rreth orës 19 që ka ndodhur zjarr dhe njësit tona i kanë kërkuar ndihmë prej njësive tjera komunave tjera të zjarfisëve, cilët i falenderojmë sepse kanë reaguar zjarfisët e Libjanit, Malisheve, Skënderajt, Prishtinës. Po sigurisht që unë kum thirrë edhe zotin ministrin Svezda, e kum thirrë për me na nivelin qendror me na asistu me ndihma dhe kum kërku që ajë të lidhet me Kforin, që me helikopterat Kforit të vinë të hedhen ujë. Këtu e kina me vete edhe zëvendës ministrin e punëve të mençme, ekspertat e AMS dhe janë tu i pozitore. Ndërkohë, Komuna e Prishtinës u ka bërë thirrje qytetarve që të kenë kujdes për shkak të erërave të forta me shpejtësi në 70 km në orë. Në një postim në Facebook, Komuna ka kërkuar nga qytetarët që t'i shmangin ecjet në parqe, afër pemve apo objekteve të larta. Ndërkash, një pjesë e sheshit Nën Tereza është bllokuar pasi kulmi i një ndërtese rrezikon të bjerë. Do të ndrojmë temë të informacionit, Bashkimi Evropian është në pritje të raportit final të hetimeve lidhur me sulmin e 24 shtatorit në Banjsk, shprehet zëdhënësi i këtij institucioni Peter Stano. Ai refuzon që të komentoj takimin mes ambasadorit serb në Amerikë Marko Gjuric dhe Milan Radojčićit, personit i cili edhe vete ka pranuar organizimin e këtij sulmi. Bashkimi Evropian është akoma në pritje të raportit final të hetimeve lidhur me sulmin e 24 shtatorit në Banjsk. Këtë ka thënë zëdhënësi i BE-s Peter Stano, teksa ka refuzuar që të komentoj takimin e zhvilluar në mes të ambasadorit sërb në Amerikë Marko Gjuric dhe Milan Radojčićit, personit i cili edhe vetë ka pranuar organizimin e këti sulmi. Nuk në takon neve të komentojmë përse cilin takim të përfacuazve të administratës sërbe, për kënd e takoni ju, kjo para se gjithash flet për vet juve, veçanarisht nëse është fjala për takim me një të dyshuar për aktivitete kriminale, por kur është fjala për sulmin në Banjsk, qëndrimi i Bashkimit Evropian mbetet njëj. Jemi në pritje të raportit zyrtar për fundimtar nga hetimet dhe me pas do të shohim se si do të sigurohet llogaridhënia. Deri tani, ne nuk kemi parë një raport të tillë këtu në Bruxelles. Shefi diplomacisë evropiane, Josep Borrell, sulmin e 24 shtatorit të njëjtën ditë e kishte cilësuar terrorist.
Megjithatë, Bashkimi Evropian nuk ishte ndërmarrë asnjë veprim drejt vendosjes eventuale të masave për shkak të Banskës, duke u thirrur në domosdoshmërinë e përfundimit të hetimeve zyrtare, të cilat duhet i zhvillojnë autoritetet e Kosovës. Ndonsa na shkalojnë të adresojnë përgjegjësit kryesor për këtë sulm, zyrtarët e Bashkimit Evropian vazhdojnë të insistojnë se kryesit e veprës duhet të përgjigjen penalisht. Brukseli vazhdon të mbrojë qëndrimin se është i gatshëm të ndërmerr masa nëse dhe kur të verifikohet përgjegjësia për këtë sulm. Lidhur me këtë, rregullisht i bëhet ftesë Serbisë që të bashkëpunojë në hetime dhe sigurojë që kryesit të sillen para drejtësisë. Banka e kursimeve postare e Serbisë i ka vendosur 4 degë të improvizuara në afërsi të vendkalimeve kufitare në Jarinjë, Bërnjak, Konçul dhe Merdar, ka njoftuar të hënën e ashtu quajtur azyr për Kosovën në qeverinë e Serbisë. Vendosja e këtyre degëve sipas njoftimit është bërë me qëllim që të mundsohen pagesat me para të gatshme për serbët nga Kosova, si dhe për të siguruar qasje sa më të afërt, ARK, ATM dhe shërbime të tjera bankare. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi buxhetin e ndarë për organizimin e procesit të votimit për shkarkimin e kryetarëve në komunat veriore. Buxheti është mbi 230.000 euro, ndërsa aktivitetet kryesore për organizimin e këtij procesi i referohen afatit prej 44 ditësh. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi për shkurtimin e kohëzgjatjes së afateve. Gjithashtu miratoi planin e aktiviteteve për votimin pro ose kundër largimit të kryetarëve në komunat Leposavić, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovice Veriut, që do të mbahet me 21 prill. Projekt rregullorin e re që nënkupton procedura edhe më të shpejta, më të lehta, po pa e cënu fare cilësinë e procesit rekrutimit stafit themi të përkohshëm në KCZ. E kemi shqyrtuar personel edhe e kemi rekomanduar për shqyrtim të miratim edhe në KCZ, që lidhet edhe me këto zgjedhje, po lidhet edhe me proceset e ardhshme. Në këtë proces, KCZ miratoi planifikimin buxhetor në shumën prej 233.000 euro. Përfaqësuesi i PDK-s në KCZ abstenoi në votim. Fakti që gjithë të 5 pika janë trajtuar sot në këshillë të operacionet zgjedhore dhe pe këshillit futimi drejt në mbledhje dhe ashtë ka qenë e pamundshme me pa këtë dokumentacione, këtë propozime, të fillu pe planit operacional të cilin e kanë hartu edhe deri të çështet tjera të cilat janë pika të renditës, prandaj kam të pamundshëm për dokumentat të cilat si kam pa të votoj provë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pasi e bëri verifikimin e nënshkrimeve të mbledhura në peticionet për shkarkimin e kryetarëve më 8 mars, vendosi për datën e mbajtjes së votimit. Kryetari i Lidhjes së Historianëve të Kosovës, Ali Hadri Dega në Deçan, në një konferencë për medje, i ka bërë thirrje qeverisë të mos e zbatoj vendimin e kushtetuesës për pronat në manastirin e Deçanit. Si pas ti, zbatimi mund që mi ti do të shëndrohej në normë juridike, respektivisht në ligjë dhe si i til do të ishte precedent i rrezikshëm dhe i pariparueshëm për Kosovën. A i ka thënë se këto prona as njëherë më parë nuk kanë qenë prona të manastirit të Deçanit, as në vitin 1926, si që pretendojnë drejtuesit e manastirit të Deçanit, nuk janë marrë nga pronësia e manastirit. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar këtë javë viziton Kosovën, e ku tem pritet të jetë dialogu me Serbinë dhe rregulloria e BÇK-s mbi valutat. Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi se Escobar do të vizitojë Belgjikën, Kosovën, Austrinë dhe Malin e Zi nga 10 deri më 18 mars. Muajin e kaluar, Escobar tha se qeveria e Kosovës nuk po e trajton SBA-n si partnere për shkak të mosdëgjimit të kërkesës amerikane për çështjen e valutës. Pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, antarët e kryesisë nga pozita dhe opozita diskutuan shumë çështje në mesin e të cilave edhe për vizitën e Escobarit, çështjen e dinarit, çështjen e pronës së manastirit të Deçanit e për zgjedhjet në veri. Ndërkaq që aty u vendos për mbajtje në një seancë të jashtëzakonshme për këtë javë pas kërkesës së 39 deputetëve të iniciuar nga deputetja Hykmete Bajrami lidhur me tenderët një burimor. Zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese për pronat rreth manastirit të Deçanit sërish është aktualizuar.
Shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila u deklarua nëse qeveria i ka kërkuar komunës e Deçanit zbatimin e vendimit të kushtetueses, ajo tha se nëse flitet për drejtësi, rend dhe ligj, duhet të ekzistojnë parimet të njëjta. Nuk kam informacion se është bënë një kërkesë nga qeveria Republikës së Kosovës. Me të njëjtin proces përveç vendimit të gjykatës kushtetuese është edhe një proces tjetër gjyqësor në gjykatën themelore në Prishtinë, i cili është kontestuar procesi i përkthimit të pronës nga ish pronari tek manastiri Deçanit, prandaj duhet të verifikohet se nëse flasim për drejtësi dhe rend dhe ligj duhet të ekzistojnë parimet e njëjta. Për këtë çështje u deklaruan edhe nga partitë opozitare. Vendimet e gjykatave tona nuk mund t'i klasifikojmë çka duhet me zbatu e çka s'duhet me zbatu, sepse atëherë jemi në një shtet jo serioz. Vendimet e institucioneve tona duhet të zbatohen atëherë kur na pëlqejnë edhe atëherë kur nuk na pëlqejnë. Nuk është kompetencë e komunës Deçanit kjo çështje, është kompetencë e agjencisë katastrale sipas ligjit për katastrat, i cili është aprovuar para, nëse zgaboj, jo më shumë se 2 muaj. A është ka konkuron Kosova më bu, antare Këshillit të Evropës? A është ka konkuron Deçani më bu antare Këshillit të Evropës? Dijet në bre, kjo shumë e thjeshtë. Agjencioni katastral e ka detyrën dhe qeveria, Ministria Infrastrukturës është ajo që i jap urdhër për këtë. Kryesia vendosi të mbahet seancë e jashtëzakonshme të enjtën lidhur me kontratat një burimore. Këtë seancë përmes nënshkrimit të 39 deputetëve ka kërkuar LDK-ja, por që është mbështetur edhe nga PDK-AK. 40.8 milion euro është shuma që zyra e regulatorit të energjisë do t'ua paguaj qytetarve, të cilët për 5 vjet i ka mbuluar kostën e energjisë për 4 komunat veriore. Gjykata kushtetuese e ka vërtetuar aktgjykimin e 9 marsit të vitit 2023 të gjykatës supreme të parashtruar nga zyra e regulatorit për energji, në të cilin kërkohej vlerësimi i kushtetueshmërisë e që kishte të bënte me një vendim të 6 shkurtit të vitit 2012 të ZRE-s për reduktimin e humbjeve të shpërndarjes së energjisë elektrike. Gjykata kushtetuese një zëri konstatoi se aktgjykimi i gjykatës supreme nuk është në kundërshtim me të drejtën për gjykim të drejtë dhe të paanshëm. Regjistrimi i popullsisë ishte paraparë që të bëhej në vitin 2021, por ishte shtyrë për shkak të pandemisë COVID-19. Agjencia Statistikave e Kosovës ka paralajmëruar se regjistrimi i popullsisë i ekonomive familjare, banesave e shtëpive do të bëhet nga 5 prilli i këtij viti, ndërsa do të zgjas deri më 17 maj. Për detaje më të hollësishme rreth procesit të regjistrimit në studio, do të flasim me zoti Avni Kastrati, i cili është ushtruesi detyrës i kryeshefit të Agjencisë Kosovës për Statistika. Zoti Kastrati, mirë se erdhe në studio të InfoPlusit. Mirë se u gjen. Kur është bërë, fillimisht po më intereson me ditë, kur është bërë regjistrimi i fundit i popullsisë dhe në cilin vit, dhe tani të flasim për përgatitjet të cilat janë bërë për regjistrimin e këtij viti. Po, regjistrimi i fundit popullsisë, ekonomisë familjare dhe banesa në Kosovë është bërë në vitin 2011. Tani, për shkak disa sfidave me COVID, edhe disa çështjeve, do të thon, ligjore, regjistrimi i popullsisë është planifikuar të mbahet në muajin prill deri në pjesën e dytë të muajit maj, më saktësisht nga data 5 prill deri në 17 maj 2024. Tani në aspektin teknik, po edhe gjitha përgatitjet janë në nivel dhe besojmë që do të realizohet ashtu si është planifikuar dhe nuk do të kemi sfida të mëdha para nesh. Do të mbahet regjistrimi i popullsisë i ekonomive familjare, do të mbahet edhe në pjesën veriore të vendit? Po, besoj që po, sepse ne kemi përgatitur instrumentet, do të thonë gjitha pajisjet, gjitha ata formularët, aplikacionet edhe udhëzues në gjuhën e ndryshme, do të thonë sipas legjislacionit në fuqi, edhe të komunitete, edhe kemi hapë konkurs edhe për komunitetin sërb, kryesisht në atë pjesë, po në pjesë tjera ku është i lokalizum, edhe kanë aplikuar, dhe në një numër sa kemi kërkuar, i regjistruar dhe mbi çështje, dhe shpresojnë që edhe ata do të marrin pjesë, sepse është në interesin e tyre vetë, me thonë, të dinë sa janë, qëfar strukturë popullsisë, me qëfar mirën, sepse shumë indikator të nxirën, dhe me thonë, meresin popullsisë. Dhe me thonë, edhe komuna vetë i nevojitet për planifikim të ardhshëm.
Dhe që nga viti 2011, kur është mbajtur regjistrimi i fundit i popullsisë ekonomive familjare dhe tash në vitin 2024, çfarë ka ndryshuar në të gjitha aspektet edhe sa i përket përgatitjeve, ndoshta edhe me avancimin e teknologjive? Po, ka një ndryshim të madh krahasuar me vitin 2011. Metoda grumbullimit dënave, tani krahasuar me 2011, është krejtësisht ndryshe. Grumbullimi dënave do të bëhet përmes tabletëve, regjistruesit do të shkojnë çdo ekonomi familjare, dhe posta ta kryejnë intervistën, dënat me njëherë do të transmetohen në ASK, në databazën qendrore këtu në ASK. Më shkurt, dhe me thonë, është zvogluar edhe numri i stafit në teren, sepse në të kaluarën, do të thonë vitin 2011, një regjistrues ka pas një zonë të caktuar, që është ndarë, do të thonë, varësisht prej shtrirës rurale apo urbane, që është sjell deri 120 ekonomi familjare. Tani, një regjistrues ka dikon rreth maksimum 250 shtëpi. Po kjo nuk kupton që ka reduktuar një pjesë më të instrumentet të pajisjeve. Do të thonë vend që më qenë dy regjistrues do të jetë një regjistrues. Sikur të kishim shkuar me metodën, sikur viti 2011 do të ishte nevojshëm më shumë se 5300-400 regjistrues. Tani do të kemi rreth 2600 aktiv në teren. Edhe përparësi ka sepse moduli aplikacionit që është përgatitur është do të thonë shumë më i sakt dhe nuk e lën me kalon fushën tjetër pa plotësuar fushën paraprake. Do të thonë është një lloj kontrolli logjik vetë i aplikacionit, edhe një e mirë do të thonë që nuk e kena pas vitin 2011 është nuk do të presim gjatë për t'i publikuar dhënat, sepse në kaluarën dhënat në letër është dashur me një kontroll logjik paraprake, madje futja në sistem që ka marrë kohë 3-4 muaj. Tani, do të thonë siç thash më herët, posa të kryet intervista, regjistruesi është i obliguar të dërgon më njëherë dhënat në qendër, në rast se nuk ka rjet, sepse secili tablet ka SIM kartën rjetit 4G. Kur kyçet në rjet, do të thonë do shkojnë dhënat. Edhe është shumë e rëndësishme do të thonë të dinë qytetarët, sepse me dërgimin e dhënave në ASK fshihen gjitha dhënat, do të thonë që ai ka marrë gjatë ditës. Kështu që regjistruesi apo anëtar të familjes së tij nuk kanë qasje askush, themi kështu. Nuk ka qasje, do të thonë, për intervista që i ka kryer gjatë ditës. Kjo na mundson që edhe për çdo rast, sepse është një numër shumë i madh i stafit në teren, po të ketë humbë do një tabletë, në thyja apo diçka, dhënat janë në sistem. Nuk ka nevojë të shkohet prapë te ekonomi për riintervistë. Edhe nuk ekziston rreziku që këto dhëna të familjarëve, të ekonomive familjare dhe të popullsisë të cilat merren nga këtë rast regjistruesi, ato në mënyrë automatike fshihen nga tableti dhe nuk mund të përdoren ose të keq përdoren. Jo, asëse, sepse ne në ligjin për rrisimin e popullsisë, po në ligjin për statistikën zyrtare, mbrojtja e dhënave është kushtuar një vëmendje e veçantë në dy ligjet, po ashtu edhe ligji për mbrojtjen e dhënave personale, edhe si të kaluan, po edhe tani do të thonë statistika do të përdorë këto dhëna vetëm për nevoja statistikore. Do të thonë kur bëhen analizat bëhen në mënyra të agregueme, po jo në nivel të individit. Sigurisht këto dhëna do të thonë kanë nivel shumë më të lartë të sigurisë krahasuar me vitin 2011. Po e përsëris sa një herë. Do të thonë pasi të grumbullon dhënat nga ekonomia familjare, dhënat më njëherë dërgohen në Agjencinë Statistikës të Kosovës dhe regjistruesi nuk ka qasje më në ato data. Në ato dhëna që i ka marrë gjatë ditës. 2600 regjistrues, zoti Kastrati tha që do të jenë prezent ose aktiv gjatë procesit të regjistrimit. Është mbushur numri, janë përzgjedhur regjistruesit, sepse më herët ka pas edhe disa telashe kur nuk ishte aplikant sa i përket kësaj fushe. Po, ne kemi kërku disa specifika, dhe me thonë, duhet jetë nga e zona ku bëhet regjistrimi, sepse ka shumë përparësi, mos jetë i punësuar, sepse dohon gjatë ditës duhet bëhen intervistat, edhe dohon kanë qenë disa parakushe që nuk i ka lejuan të gjithë ata të papunë, edhe të përvoja sigurisht, nuk i ka lejuan të aplikojnë. Dhënat e fundit, dohon sot që i kena nxjerrën, janë mbi 4300 e diçka që kanë aplikuan, por me një komunë kanë aplikuar më shumë se që janë nevojit, me një komunë më pak. Edhe nga disa komunitetet ka pasën më pak, ne kena rishpallë edhe për 3 ditë tani së fundi, edhe mbyllet nesër në mbrëmje, dhe kjo do t'jena afati i fundi, dhe me thonë, për gjitha ata që pretendojnë të jenë regjistrues. Në fakt, ne jemi të luftu për numrin e atyre rezervë, sepse është një numër shumë i madh i stafit. Rezervë rreth 900,
për arsye sepse gjatë fazës së trajnime, edhe ditët e parë kur doanin të një pjesë e madhe e duke bazuar edhe në vendet e regionit, po të kalumen edhe tani me hulumtimet heziton, e lën punën. Edhe na nuk kem kohë, domethënë për me trajnu prej fillimit, prej pikës 0, kështu që është paraqar, domethënë rreth 900 do të jenë rezervë. Ne jemi duke luftu për me plusu këtë kuotën e numrit rezervë dhe besojnë që do të plotësohet sepse ka një fushat intensive si nga komunat edhe nga qendra. Edhe do të mbahen trajnime për të gjithë këta regjistruesit që do të punojnë përgjatë këtyre ditëve të regjistrimit të popullsisë, qoftë edhe për përdorimin e tabletit, por qoftë edhe të qasjes ndaj qytetarëve të cilëve do të hyjnë nëpër shtëpitë e tyre. Po, trajnime do të mbahen të veçanta për mbikëqyrës sepse është një nivel tjetër, më pak nivel më i lartë që mbikëqyrë regjistruesit. Do të jetë 5 ditorë, po ashtu edhe për regjistruesit do të jetë 5 ditorë trajnimi. Është më rëndësishme për qytetarët të dinë, po sigurisht kanë informacione në faqen e statistikës, nuk ka nevojë me shku te regjistruesi, po regjistruesi vjen jo troket në derë. Domethënë ka për obligim, posa të përfundojë trajnimi, i ka 6 ditë të lira, do të shkon regjistruesi, do ta viziton qendrën, zonën e tij regjistruese, edhe ka për detyrë që të njoftojë banorët e asaj zone, që unë jam. Am një kastrat, jam regjistruesi i zonës, lën një letër kontakti, për çdo rast nëse s'kontaktohen ekonomia familjare, sepse ne e dim gjatë ditëve të punës, mund të jetë krejt banesa apo shtëpia e mbyllur, po punohet tërë javën përveç të hënës. Do të punohet nga e martja deri të diellën. E pse të hënës punohet? Të hënës sepse vetë fizika e njeriu ka nevojë një ditë pushim, spaku. Ne kemi vlerësuar që gjatë vikendit një numër i konsiderueshëm i dhëna mund të grumbullohet, sepse njerëzit janë në shtëpi. Edhe nga e kena testuna, dhe më thonë, e hanja është dita e parë, dhe më thonë, ma e rëndë disi. Kështu që se cili qytetar ka mundësi me u regjistruar, nuk do të ketë, dhe më thonë, nuk të lëjmë hapsirë për ankesa, sepse periudha e regjistrimit është 6 javë, nuk është 2 javë. Dhe përveç që regjistruesi shkon një herë, e ka obligim me shku 3 herë, me lënë letër informuese, dhe qytetari mund ta thrasë në kohën që ati për 7, po themi në ora 7 mbrëmje, 8. Jam këty nga puna, mund të vish nëse është afër regjistruesi apo gjatë vikendit. Po ashtu qytetar kanë mundësi me njoftuar në komunën, sepse ndodhet gjatë regjistrimit, po flasim regjistrimin në tërë territorin e Kosovës, në njëjtën kohë, ka ekonomi familjare që udhëtohen jashtë Kosovës disa javë ku e diunë. Regjistruesi ka kalu zonën, po ata mund të kontaktojnë edhe komunat e tyre apo edhe statistikën, agjencion. Ne kemi një strukturë tjetër të veçantë për çdo rast. Në qovë se një vendbanim apo komunë, nuk është në gjendje ta kryjnë në ko, e kemi një grup të regjistruese special që do t'i qojmë me asistu atë komunë. Njëkosisht, qytetarë, kanë gjitha mundësit, sepse në basë legislacionit, regjistrimi është obligim qytetar edhe ligjor. Edhe ligjor, sepse ka një penalti aty të ligji, ata që s'marin pjesë në regjistrim, sepse institucionet, komunat, si cili duhet ta dinë sa njerëz jetojnë, kush janë, çfarë strukture, çfarë statusi kanë të edukimit, të punësimit, gjitha këto. Është shumë e rëndësishme, domethënë ato dhëna. Pra, ne nuk i kemi lënë hapësirë që një qytetar nesër të thotë nuk ka mund më listu për këto arsye. Mund të jetë donjë, sepse nuk ka bot një rrisim 100%. Gjithë afrohen 97, 98, 99, po jo 100%, sepse një pjesë e popullsisë apo një pjesë e vogël mund të jetë për 2 muaj jashtë Kosovës. 3 muaj, ka sfida ndryshme. Po, besojmë që në aspektin teknik jemi të përgatitur, edhe do të jetë një regjistrim gjithë përfshirës edhe kualitativ, që është shumë e rëndësishme. Do të përfshihen, pra, se ishte pyetja që më erdhi direkt në mendje, kush do të përfshihet në këtë regjistrim të popullsisë, do të përfshihen të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës? Edhe të gjithë ata që jetojnë gjatë kohës së regjistrimit në Republikën e Kosovës, në kufit shtetëror që janë. Sepse kemi edhe qytetarë që nuk janë në shtetas të Republikës Kosovës, por regjistrohen gjatë regjistrimit. Nëse i plotësojnë kushtet për çështjen e rezidencës, ta themi nëse qëndrojnë më shumë se një vjet, dy vjetu, ata do llogariten si rezident. Por nëse kanë ardhur për një kohë të shkurt, një muaj, dy muaj, ata llogariten si vizitorë që kanë qenë gjatë kohës rezidencë, por nuk hyjnë në numrin total të popullsisë rezident. Pra, regjistrohet gjithë popullsia gjatë kohës së rezidimit. Dhe më thonë, në momenti kritik është me 5 mars, për me qartësuan. Nëse intervista vjen me 25 prill, nëse intervista vjen me 20 prill, ju pytni për statusin e edukimit, shkollimit, aspektin demografik,
si ka qenë gjendja në më 5 prill. Dhe më thonë, sepse është ajo prerja, momenti kritik, dhe thonë njifet në regjistim. Kështu që rison të gjithë banorët që janë në Kosovë. Por njëkusisht, ne kena përgatitur një modul, sepse është aplikacion ose një formular, për diasporën. Diaspora e ka dy metoda të grumbullimit. Do të pyetën të afërmit, nëse ke dikan jashtë Kosovës, disa pyetje thelbësore për diasporën, por është një modul, një aplikacion online që i mundëson diasporës nga çdo vend, çdo kohë 24 orë për me bërë rrisimin. Është pësori thjesht, dhe më thonë, disa pyetje bazike. Kështu, pra, me rrisimin popullësia do të rrisohet popullësia rezidente, që do të ketë një database kritikisht të veçantë, edhe diaspora. Diaspora do të aplikojnë online në webfaqen e ASK-s, do të bëni fushatave disuese edhe për diasporën sa i përket regjistrimit të tyre. Po, po, do të ketë, domethënë, që nga dita sot më kanë filluar disa mesazhe kyçe, do të ketë ditë me një javë në mbyllim, në vazhdim, po do të ketë video edhe animacione të posaçme për diasporën. Do të ketë edhe një fushat që do t'i prinë Ministria e Punës Jashtme dhe diasporës përmes kanaleve të ndryshme që i kanë ata. Dhe ne inkurajojmë diasporën që të regjistrohet online, sepse është shumë më lehtë për ata. Dhe më thonë, do të ketë një fushat që do të inkurajojnë që ju, që jeni diasporë, bënë regjistrimin online. Kjo është një përparësi, krahasu me të kalumen, që është grumbullu dana vetëm këtu në Kosovë, sepse jo të gjithë nga diaspora kanë të afërmit në Kosovë, nuk i kanë gjithë. Po. Kan mbyllë derën e kalon shtëpinë, ka shku, s'ka kush i jep dana. Është sfiduese pak, regjistrimi i diasporës, por në fund ne dalim. Popullësia rezidente në Kosovë është kaq. Po kemi edhe jashtë në diasporë kaq. Dhe kur priten të japin rezultatet e gjithë regjistrimit të popullsisë rezidente në Kosovë, por edhe të diasporës? Sepse e tha që tash është më lehtë me vetë faktin për shkak të teknologjisë. Po. Ne kena bo një pilot masiv edhe tri teste. Dhe na vlerësojmë bazë teknologjisë edhe teste që kena bo që mrenda 3 muajve, pas datës së regjistrimit, jemi të gatshëm për mi publiku danat preliminare. Kur themi danat preliminare, apo para prake, janë vetëm disa indikator kyç në nivel të komunës, si popullësia, si pas gjinisë, sigurisht, edhe ndoshta përkatësia etnike e popullësisë në ato komuna. Po jo indikator tjerë, sepse marrin kohë. Na dim nga praktikat e vendet tjera, po edhe nga rekomandimet, dhe më thonë, gjitha raportet duhet të publikohen 3 vite pas regjistrimit, por ne pretendojmë që danat finale të publikohen pas 9 muajve, që i bjen fundi vitit 2024, një raport me dana finale, sepse ka raporte të ndryshme tematike që do shkojnë vitin e ardhshëm. Po, edhe sa do të zgjas një intervistë kur regjistruesi do të vjet në shtëpitë tona, sa do të zgjas intervista? Tani, testet që kena bëhë pilotin, ka me një test ka dalë pak ma shumë, pak ma pak, po ne kemi marrë një mesatar që do tjetë 35 dhe në 40 minutë, por kja në varet kryesisht së është e madhe ekonomia familjare. Nëse është me 3-4 anëtar, shkollë ma shpejt, sepse pizori kryesor është pizori individual për personin që ka pytje ma shumëti. Nëse është numre ekonomia familjare shumë maj ma, 6-7, merë kuaja, po zakonisht 35 dhe në 20 minuta. Edhe do t'i kisha inkuraju qytetarë që ku të vinë trokasin rezultat në derë, do të thonë, janë regjistru që do të bëhet një rrisim, kryesisht pyetjet janë të thjeshta. Çka përmbajnë kryesisht të zakonshme pyetjet që t'ju a lehtësojmë edhe qytetarëve të cilët po na ndjekin në këto momente në ekranin e RTK-s, sepse kanë mbetur një muaj kur do të filloj, më pak në fakt se një muaj kur veç do të filloj procesi regjistrimit. Po, na do ta publikojmë picorin online në fund të kësa jave. Ashtu është planit të premte, do të publikojmë pytësorin online, që gjithë qytetarë kanë mundësi me pa cilat janë pytjet gjatë rrisimit. Për informim, janë pytjet bazike lokacioni, ku është banesa, shtëpia, ndërtesa, sepse janë gjitha me kode, duhet për cilë, dhe me thonë, prej nivellit vendbanimit, komunës, vendbanimit, zonës, mandej, zonës katastrale, gjitha ato i për lokacioni. Pytjet demografike, për moshën, gjinin, strukturë, sigurisht e femrat ka pak ma shumë pytje, pytjet sociale, nivelli edukimit, punësimi, disa pytje edhe në të bujësis, ka pytje edhe për shëndetin. E pse te gratë ka ma shumë pytje, zoti Kastrati? Sepse gratë pytjen, nëse keni lindur fëmi gjatë jetës suaj, sa fëmi keni lindur fëmi të gjallë, të vdekur, sepse ata indikatorin shumë të rëndësishëm për mi plëcu, një zbratësi që nga mungon statistikat vitale.
është standard që aplikohet, janë pyetje domethënë thelbësore. A duhet me qenë krye familjari prezent në shtëpi, apo kushdo burri, gruja, kushdo që qëllon ato momente, kur vjen regjistruesi në derë, e hap derën dhe i jap të gjitha dhënat të cilat kërkohen në bazë të këtij aplikacioni? Regjistruesi në UZUST e ka të qartë që kur troken derë, pasi të kontakton, e gjej një vend për me bëj intervistën, i kishe inkuraju që t'i fusin regjistruesin mrena, sepse ka nevoj, dhe përnë, është një intervjis pak disa minuqe, që ka nevoj një koncentrim, edhe më starojmë që respondentet, ata që japin dhanat, kanë drejt mi pa si po plëtsohen dhanat për vete o për antarët e komunitetit familjare. Të pytja juaj, nëse duhet me dhënë vetëm krye familjare, nuk është e specifikume. Krye familjare mund tjetë cili do nga antarët e familjes, mund tjetë gruja, burri, por që ka informacion, ma shumë për e komunitetit familjare. Krye familjare është lën, ose krye familjare, është lënë për me pa raportin e antarëve tjerë të komunitetit familjare me qatë personin. Nëse themi është zoja shtëpis, hajde po themi nana e jep aty, raporti ky tjetëri kër jep dhanat, kush o ky është djali kësaj, ky është burri kësaj, ky është nipi kësaj, dhe me thonë pra të është krye familjare. Specifikat, mandej të lidhjes familjare. Po, se ne lidhë me ekonomi familjare, themi në demografi nukleuse, dhe me thonë qështë është e përbërë me ekonomia familjare, se në ekonomi familjare mund tjenë dy familje, tri. Pra të është krye familjare apo krye familjare, cili do një person madhor mbi moshën 18 vjeçare. Por në regjistrusi do gjatani e ka për detyrë. Nëse janë gjatë regjistrimit gjithë antarët e komunitetit familjare, se cili ka më pyet, ka më deklaru për veten e vetë. Por në rast se nuk janë, që ndodhë zakonisht nuk janë, i jep domethënë një person madhor. Edhe njëherë për përsëris, pyetjet janë krejtësisht të thjeshta. Nuk është sikur anketa, domethënë që kanë pyetje komplekse, shumë detale, rrisimi i popullsisë nuk hyn në atë pjesë. Jon pyetje domethënë që janë të përgjithshme, por produkti i këtij procesi rrisohet në të njëjtën në gjithë Kosovën është shumë i rëndësishëm. Në fakt rrisimi i popullsisë nuk është për asë kënd apo qeverinë apo komunën, është një e mirë publike për gjithë institucionet, për gjithë qytetarë, sepse e skanon gjendjen reale çfarë është, por njëkohësisht mundson për me bëj një parashikim për të armë, se kur i ketë dhëna të freskëta, të plota, e të lejon për me bua dhe një parashikim. Dhe e fundit fare, në rast të refuzimit të ndonjë prej qytetarëve të Republikës Kosovës refuzon që të pranoj e regjistruesin në shtëpin e tyre, keni para par hapa, qëfar do të bëni ju si ASK? Po, në rast se kur shkon regjistruesi, nëse kontakton, se kur nuk kontakton, e shkruan arsye pse në. Por nëse refuzohet, e shkruan arsye ti më refuzuan. Regjistruesi ka për detyrë ta njoftoj mbikëqyrësin. Tenton në mbikëqyrësin, mandej është komuna që shkon. Bisedon me ekonomin familjar, apo ose ky janë disa raste të veçanta. Na do të insistojmë domthon tri nivele që ajo ekonomi familjar të merr pjesë në rrisim. Nuk ka arsye, sepse rrisimi nuk kushtohet me ndonjë favor që mund t'ia bën një komunë apo institucione të tjera. Rrisimi është një e drejt e se cilit, dhe më thonë, mund deklaruan si ndihet ashtu, si është gjendja, edhe në fakt është obligim ligjor. Kur themi është obligim ligjor, ata që nuk majnë pjesë në rrisim, sigurisht do të penalizohen bazë ligjit, ose këja ka për detyrë, dhe më thonë, të gjithë ata, sepse evidenton ata gjatë rrisimit. Cila që në dënime që mund me i marë këta qytetarë të cilët refuzojnë regjistrimin? Për individ, në bazë ligjit për rrisimin e popullsisë nga 200 deri në 2000 euro. Për individ, që në kuptan nëse jeni 5 antar, ka një kosto, do të thonë, sepse kur themi një emir publike, ne duhet të jemi në rrisim, sepse institucionet duhet ta dinë sa janë, çfarë strukture popullsisë, kush janë ata njerëz, sepse pa pas dhënës mund bëjnë politika. Ajo duhet të jetë masa e fundit, sigurisht, po ne do të lëjmë hapësirë secili qytetar, do të thonë, i ka tri mundësi për më listu. Një është përmes regjistruesit, e dyta është të kontaktoj komunën, edhe treta ose këtë. Edhe periudha kohore është 6 javë, do të thonë, ka mundësi që mos me pas nesër ankesa s'ka regjistruesi apo ku ai ishte i shkurtë gjitha këto. Do të mundoni edhe me bind këta qytetar, të cilët ndoshta mund të kemi raste të cilët refuzojnë të përgjigjen, si ASK do të mundoni që t'i bindni, që t'i presin regjistruesit dhe t'i japin të dhënat për familje dhe ekonomi familjare. Po. Po, besoj që po, sepse ky projekt nuk ndolidhet tham as me komunën, nëse komuna ka thonë një komunitet familjar për një lagjës do t'ja ofrojë një shërbim se ja ka ofruar, nuk lidhet me shërbimet komunale, as me qeverinë.
apo me diçka tjetër. Është detyrim ligjor, dhe me thonë, e kemi me ligj që pa tjetër duhet me marë pjesë në regjistrim. Po e them edhe njëherë, dhe me thonë, është e mirë edhe për ata që me di që janë Kosovë, që janë gjallë, që janë dikun të punësumë ose të papunë, sepse gjitha politikat më ndaj bazojnë këtë dana. Zoti Kastroati, falënderit, unë ju dëshiroj punë të mbarë në këtë fillim të regjistrimit të popullsisë. Normalisht që keni kohë deri në prill për të bërë fushata e spote publicitare në për gjitha mediat, ndërto është edhe spot të i cili do të filloj të së transmituari nga sot edhe në Radio Televizion e Kosovës. Po, falënderit për ftesën. Falënderit. Do të vazhdojmë tutje rrjedhën e magazinës me informacionet të tjera të ditës, me debatet të ashpra mes mazhorancës dhe opozitës, u përcoll mbledhja e Komisionit Hetimor për Rezervat, i cili që më shumë se 5 muaj s'po mund të aqoj për para agenden, e cila do të hidhte në dritë mbi keq përdorimet e mundshme me rezervat. Me gjithë se u mblodhën për të diskutuar rrëth rezervave, protagoniste e diskutimeve në mbledhje u bë deputetja LDK-s Doarsa Kica Gjelili. Për atë që ishte në rënd të ditës, diskutuan më së paku. Me debatet ashpra mes mazhorancës e opozitës u përcoll mbledhja Komisionit Hetimor Parlamentar për Rezervat, i cili që më shumë se 5 muaj s'po mund t'a çoj para agendën, e cila do të hidhte dritë mbi keq përdorimet e mundshme me rezervat. Nuk jam i thar që të kemi mbledhje të komisionit, kur çështjet parimore që duhet t'i trajtojmë, siç janë propozimet e deputetëve, dhe ato t'i vendosim në votim, injorohen, sidomos nga ana juaj, me reagime që unë nuk kam parë në këtë 3-vjeçar të ushtrimit mandatit. Unë jam ndohu me rruni farë korekcije, edhe kur nuk e një pas farët të drejt, edhe kur është vrejt që me gjitha veprimet që pojnë bani si subjekt politikë, qëllimisht po e shtyni pra e prolongoni funksionimin e këtij funksioni e këtij komisioni. Megjithëse u mblodhën për të diskutuar rreth rezervave, protagoniste e diskutimeve në mbledhje u bë deputetja LDK-s Doarsa Kica Gjelili. E keni braktisur listën guxo dhe listën vetëvendosje, e keni braktisur të gjithë ato njerëz të cilët juve ju kanë besuar që jeni për ndryshimin në Kosovë. Nuk po vijon këtu me çadrasa për çështjet egon e lëndumet këtyne. Me hajgare kemi fillu, dhe me hajgare po e mbyllim. Debati ashpër u zhvillua dhe kur deputeti vetëvendosjes Halil Thaçi përmendi ish aktivistët e vrarë të LDK-s pas luftës. Ju veç në kohë zgjedhjeve viktimizoheni këto dhe na tregoni qysh janë vrarë disa njerëz prej politike sana. Jo, senator, ju do të thoshë tash. Veç pak. Jo që më jeni, na jena viktimizu, ju jeni patriotat, po ju se njëpë një asë historin. E përpëndaj, da kemë falendej shumë. Për shkak se debati mori tjetër kahje, të cilat nuk lidheshin me punën e komisionit, kryetari Rashid Çalaj e shpalli të mbyllur në tledjen. Nga Komisioni për Rezervat Shtetërore do të kalojmë në komunën e Prishtinës, atje ku lëvizja vetëvendosje ka deponuar në nënshkrimet për thirrjen e një mbledhje të jashtëzakonshme të kuvendit komunal për zgjedhjen e kryesuesit të këtij kuvendi. Për të biseduar në lidhje me bllokimin e punës së kuvendit komunal të Prishtinës dhe seancën e jashtëzakonshme e cila pritet të mbahet të enjtën, të ftuar kam asamblistin e vetëvendosjes zotin Fehim Osmani. Zoti Osmani, mirë se erdhe në InfoPlus. Faleminderit për ftesën. Atëherë, siç e thash, keni kërkuar një seancë jashtëzakonshme, sot keni deponuar në nënshkrimet e asamblistëve, keni propozuar edhe emër tashmë për zgjedhjen e kryesuesit? Jo, tashmë ka 2 javë që është shkarkuar kryesuesi i kaluar dhe natyrisht koha është që thirret seanca për emërimin e kryesuesit të ri me qëllimin e vetëm që kuvendit komunal Prishtinës të kthehet normaliteti, kuvendit ta luajë rolin e vet në udhëheqjen e punëve që ka përsipër. Dhe kjo është e tëra për momentin. Dhe ju keni kërkuar si asamblist të vetëvendosjes, keni mbledhur në nënshkrimet edhe të Partisë Demokratike të Kosovës dhe asamblistëve të tjerë. Mirë po, nuk e keni një emër konkret sa i përket zgjedhjes së kryesuesit pas shkarkimit të zotit Bajçenovsi që ka ndodhur 2 javë më parë?
Në fakt, seansa është do të bëhet ditën e ajt prej orës 19. Ka kohë ende për konsultime, mirë po ne nuk kemi, nuk do të propozojmë. Qëllimi vetëm është që t'i kthehet normaliteti kuvendit me një kandidat i cili merë në mbështetjen e shumicës antarëve të kuvendit. Nuk ka shumë rëndësi tani për tani emri, mirë po ka shumë rëndësi çka përfaqëson dhe si do ta bëj punën në të ardhmen. Dihet mirë filli që kuvendi nuk ka mund të zhvilloj normalisht agjendën e tij, ka më shumë se 3 muaj. Ky ka qenë shkaku i shkarkimit dhe ky është shkaku i vetëm i thirrjes së seancës të jashtëzakonshme për emrimin në kryesuesi të ri. Dhe në këtë studio është thënë nga udhëhecit e qeverisjes komunale në komunë Prishtinës që menjëherë pas shkarkimit është dërguar edhe një shkresë në Ministrinë e Pushtetit Lokal. Dini që është kthyer sepse është, nëse nuk gaboj, 15 ditë koha kur duhet të merret një përgjigje. Ka ndonjë përgjigje sa i përket shkarkimit të kryesuesit? Po, Ministria përkase ka vlerësuar si të lehtëshëm procesin e shkarkimit kryesuesit dhe nuk ka asnjë problem të fillohet procedura për emrimin e kryesuesit të ri. Kjo ka kaluar Ministri dhe është marrë, komuna ka marrë përgjigjen, personat adekuatës që e din, ka ca ditë që e din përgjigjen e Ministrisë. Dhe mendoni, zoti Osmani, që me zgjedhjen e kryekuvendarit të ri, do të zhbllokohet puna e Asamblejës Komunale në Prishtinë? Gjithsesi nuk ka logjik të mos zhbllokohet nëse emërohet një kryesues i cili merr mbështetjen e 26 anëtarëve të kuvendit apo shumicës të thjeshtë të kuvendit komunal të Prishtinës. Kjo është arsyeja vetëm, kjo është qëllimi vetëm. Qytetari i Prishtinës ka humbur shumë që sa kohë që kuvendi s'ka qenë funksional. Shumica është humbur për shkak të prishjes së koalicionit qeverisës mes PDK-s dhe LDK-s dhe është obligim i joni si subjekti me numrin më të madh të anëtarëve të bëjmë përpjekje t'i kthehet normaliteti kuvendit, ta zgjedhim në kryesues tjetër. Të flasim pak në mënyrë hipotetike, sepse edhe Partia Demokratike e Kosovës është deklaruar që deri më tani, deri më sot, nuk kanë ndonjë emër ose ndonjë propozim sa i përket kryesuesit të kuvendit komunal. Çka nëse në momentet e fundit Lidhja Demokratike e Kosovës propozon një emër? Shqe, nuk është shkarkuar as kryesuesi i përparshëm për shkak të emrit. Është shkarkuar për shkak të pamundësisë për të vepruar dhe pamundësisë për ta shtyrë përpara agjendën e kuvendit. Nuk besoj që ka mundësi pas prishjes së këtij koalicioni në përfaqësuesi i Partisë Demokratike të jetë ai i cili do ta normalizojë kuvendin. Nuk e besoj, mund të ketë propozim. Ne nuk e kemi trajtuar këtë çështje. Ka kohë, po them edhe një herë, edhe 3 ditë deri në momentin kur do të mlidhet asambleja dhe do ta diskutoj këtë çështje. Mirë, po unë besoj se do të duhet të jetë dikush që ka gjasa shumë më shumë të ofroj mundësi dhe bashkëpunim për shumicën e antarëve të kuvendit që të veprohet në drejtim të punëve që i ka kuvendi. Që janë të shumë të dhe kemi mëngesë shumë prapë. Po, e tha që keni mbet mjaftë mra pasaj përket punëve të cilat duhet të kryhen në kuvendin komunal të Prishtinës. Qëfar do të ndodhë? Do t'i hesni për para edhe projektet të cilat vinë nga ekzekutive? Ne kemi dhënë shembull për para që nuk ka një projekt i cili ka qenë të mirë të qytetit e cilin ne nuk e kemi përkra. Kemi dhënë shembuj në disa raste, me disa rregullore, me disa votime, cilat kanë qenë publike dhe i njeh qytetari i Prishtinës. Dhe tash po e them publikisht se gjithsesi nuk do të veprojmë njësoj. Mirë, po çka është kryesorja? Ne duhet të jemi në kuvend, ta monitorojmë punën e kryetarit, të kemi mundësi të shprehim ato të qofshin paknasi, të qofshin të votojmë për vendimet cilat do të cilën, sepse kjo që apo i ndodhë kuvendit të komunatë Prishtinës është do shta hera, por nuk ka ndodhë asë një herë të ketë këtë blokat të tila, cila mund të shkoj për shtoti në këtë rast vetëm qeverisës Prishtinës, sepse nuk raportohet për buxhetin, nuk raportohet për punë të kryera si pas obligimeve ligjore që i ka kryetari, që do mon periuda e 2023 është pa raportu ende në kuvend kryetari dhe është çështje shumë rëndësishme, për cilën ne kemi preokupim dhe për cilën do të bëjmë përpjekje jashtëzakonisht shumë që të ta funksionalizojmë kuvendin dhe këto pika të vinë në seancat rregullta, jo në seancat jashtëzakonshme siç jemi mësuar me pa kuvendet që më shumë se 3 muaj. Po, edhe në momentin nëse zgjedhet të ajtën në këtë seancë jashtëzakonshme, nëse zgjedhet kryesuesi, thoni që pika e parë e seancës së ardhshme do të jetë raportimi i kryetarit në lidhje me punën e vitit 2023? Do duhet të ishte sepse ka qenë para një janar të diskutohej.
në shkurt s'ka pas mundësi teknike dhe do duhet të ishte pika por, pa tjetër se po. Është thënë që kjo edhe shkarkimi i kryesuesit dy javë më parë, të cilin e ka bërë opozita në Prishtinë, lidhet kryesisht sa i përket edhe menaxhimit të ndërmarrjeve publike komunale. Do t'i merrni si opozit edhe me partitë e tjera menaxhimin e ndërmarrjeve publike komunale? Është herët të flitet për një çështje të tillë. Ndërmarrjet publike janë pronë kuvendit komunal, kuvendi menaxhon me to, jo ekzekutive. Ekzekutivi ka një pjesë vogël, vetëm një aksionar. Është legjitime cilëdo subjekt që krijon shumicë prej 26 shtantarëve ti marr në menaxhim ndërmarrjet, mirë, por nuk është ky qëllimi jon. Është tek to ndërmarrjet duhet ta kemi parasysh që duhet të insistohet shumë më shumë të përmirësohet menaxhmenti, sepse ka ndodhur gjona jashtëzakonisht këqija gjatë kësaj periudhe të menaxhimit. Është janë ngarkuar shumë tepric të punëtorëve, kanë mjetet e pak në dispozicion sepse nuk kanë realizuar vlerje, kanë shkaktuar borxhe, punësime partijake, politike, ku ta dijon. Është një situatë bukur problematike. Interesi joni është të përmirësojmë gjendjen në to, mirë, po duhet diskutuar, duhet shihet se si do të cila është rruga më e mira për të arritë këtë sëmundje. Po, dhe pikrisht për këtë të pyeta zoti Osmani, sepse vazhdimisht si parti Lëvizja Vetëvendosje ka dhënë kritika në këtë aspekt në sa i përket komunës së Prishtinës dhe kuvendit komunal, sepse me këto ndërmarrje keni thënë vazhdimisht që menaxhojnë Lidhja Demokratike dhe Partia Demokratike, të cilët kanë qenë në një koalicion qeverisës. Po, kjo është e qartë, ata i kanë ndarë profesionalisht në bazë të pushtetit që kanë pas, i kanë ndarë ndërmarrjet dhe i kanë menaxhuar deri tani dhe i menaxhojnë edhe sot. Partia Demokratike i ka tërhis aksionart, por jo edhe bordet. Bordet i menaxhojnë ndërmarrjet, ndërsa aksionart janë mbikëqyrës, kanë më shumë rolin e mbikëqyrësit dhe kjo është fakti kryer. LDK, PDK ka edhe përgjegjësinë e gjendjes në cilën janë ndërmarrjet sot dhe në cilën do të vazhdojnë edhe sa kohë që Komuna Prishtinës ta ketë këtë menaxhment dhe kuvendet do të jetë në gjendjen e tillë çfarë është sot. Kjo normalisht që don kritikë, mirë, po un prap po them për dëgjuesit që ne nuk e kemi ende këtë vendim. Nuk e kemi diskutuar dhe është herët të diskutohet. Ne nuk do të futemi në koalicion as me LDK-n, as me PDK-n, kjo është qendrim tashmë i ditur i vetëvendosës dhe kjo është ndoshta edhe pika kyçe se ne duam të zhbllokojmë kuvendin që aty të bëhet diskutimet, aty të mirën vendimet dhe aty të bëhet politika e kuvendit. Mendoni që do ta keni mbështetjen e Partisë Demokratike të Kosovës duke marrë parasysh përçarjen që e paten këto dy subjekte të cilat menaxhuan me kryeqytetin? Po thirrja ka qenë tërësisht e sinqertë. Qëllimi është tërësisht i sinqertë dhe unë besoj që jo vetëm Lidhja Demokratike do duhej kësaj thirrje të përgjigjeshin, madje edhe anëtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, për arsye se kuvendi është një organ shumë i rëndësishëm i komunës dhe është në bllokadë. Zoti Osmani, faleminderit që keni qenë pjesë e magazinës InfoPlus. Faleminderit. Do të flasim të ajtën, të shohim se çfarë po ndodh në zonën e jashtëzakonshme. Shpresoj që kuvendi do ta gjejë kryesuesin e vet dhe do të ecet përpara me punët që i ka për detyrë të kryej. Faleminderit. Komisionarja e Këshillit të Evropës për të drejtat e njeriut, Dunja Mijatović, në letrën e drejtuar kryeministrave të vendeve anëtare nga hapësira e ish Jugosllavisë, ka kërkuar që të ndërmerren hapa konkret për të ballafaçuar me të kaluarën e dhunshme. Në rastin e Serbisë, përmenden edhe zotime që ajo i ka dhënë në kuadër të dialogut me Kosovën, siç është hapja e arkivave të ushtrisë për zbardhjen e fatit të zhdukurve me dhunë nga lufta e fundit. Në një raport të fundit të Këshillit të Evropës, konstatohet se Serbia nuk ka shfaqur gatishmëri për gjykimin e kriminalëve të luftës dhe arritjen e drejtësisë tranzicionale pas luftrave në ish Jugosllavi. Sot janë mbushur 43 vjet nga demonstratat e studentëve të vitit 1981, falni. Kjo ngjarje cilësohet si një nga goditjet e mëdha që rinia kosovare ia dha pushtetit jugosllav. Presidenti Vjosa Osmani duke kujtuar tha se pranvera 81 është pikthese në historinë e Kosovës, përpjekje guximshme kundër shtypjes dhe pohemi fuqishëm i të drejtës së popullit të Kosovës për liri dhe republikë.
Duke kujtuar këtë ngjarje, kryeministri Albin Kurti deklaroi se kjo datë është në kujtim të gjithë të vrarëve nga policia gjatë dhe pas demonstratave, si dhe në shenjë mirënjohje për përpjekjet e atij brezi për lirinë e Kosovës. Derisa e përkujtoi këtë ngjarje, kryetari PDK-s Memli Krasniqi tha se të gjithë përkulen para guximit dhe vizionit të atyre studentëve, profesorëve e qytetarëve të cilët qëndruan të papërkulur më 11 mars të vitit 1981. Ndërko, kryetari AK-s Ramush Haradinaj deklaroi se demonstratat e 11 mars 81 dridhën themelet e regjimit të atërshëm dhe rinia heroike frymzuar nga ideali e atyre protestave shkëlqente dhe në istikamet e luftës çlirimtare. Flamuri i Suedis është ngritur në selinë e NATO-s duke qëmentuar vendin e saj si antarët të aliancës. Me këtë informacion nga Arena Ndërkombëtare, mbylli magazinën për sot, bashkë do shihemi nesër. Flamuri kombëtar i Suedis u ngrit në selinë e NATO-s të hënën duke qëmentuar vendin e shtetit nordik si antari 32, dy vjet pas pushtimit rus të Ukrainës, i cili bindi publikun e saj hezitues që të kërkon të siguri nën ombrellën e aliancës. Në një shitë të vazhdueshëm, kryeministri suedez Ulf Kristensson, princesha e kurorës, Victoria dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s kanë marrë pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit në selinë e NATO-s. Pushtimi brutal rus në shkallë të plot kundër Ukrainës e bindi Suedin se një antarësimi plot në NATO është vetmja zgjedhja arsyeshme, ka deklaruar kryeministri suedez. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë se NATO-ja tani është më e madhe dhe më e fortë. Suedia la me një anë dekada të neutralitetit të pas luftës së dytë botërore, kur u bashkua zyrtarisht me NATO-n të ejtën e kaluar. Fqinja asaj Finlanda ishte bashkuar tashmë në prill 2023 në një lëvizje tjetër historike që i dha fund viteve të mos angazhimit ushtarak. Antarësimi i Suedis përfundon një unazë strategjike të territorit të NATO-s rreth detit Baltik. Vendi tani përfiton nga garancia e sigurisë kolektive e aleancës që është neni 5 i traktatit të saj, një zotim kë se një sulm ndaj njërit prej tyre është një sulm ndaj të gjithve. Suedia sjell në aleancë forcat e armatosura të trajnuara mirë dhe të pajisura. Vendi ka punuar në partneritet të ngushtë me NATO-n gjatë stërvitjeve ushtarake ndër vite dhe akoma më shumë që nga fillimi i pushtimit të plotë të Rusisë dhe përmbush objektivin e NATO-s për shpenzimet e mbrojtjes prej 2% të prodhimit të brendshëm bruto.